أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojm Allahun Xhella Xhelaluhu me falënderimet më të sinqerta, ashtu siç meriton i madhi Zot falenderohet. O Zot ynë, ty të lutemi na fal dhe na mëshiro, ti je më i madhi falës. O Zot ynë, ty të lutemi na orienton në rrugën e drejtë, ti je udhëzuesi, ti je orientuesi, atë që ti e urdhzove në rrugën e drejtë. Kush mund ta devijojë nga kjo rrugë pas udhëzimit tënd? Ai i cili zgjodhi humbjen dhe devijimin për vetveten e tij si metodë jetese ose si fe, për vetveten e tij dhe për shpirtin e tij, kush mund ta sjellin rrugën e mbar përveç teje, o Allah? Prandaj, o Zoti ynë, ne dëshmojmë dhe deklarojmë me bindjet plot dhe pa kurfar luhatje se i vetmi Zot që me drejt meriton adhurimin je ti. Je ti, o dëgjues, o shikues, o i gjithdijshëm, o i gjithfuqishëm Allahu Xhella Xhelaluhu, i vetëm krijimin e ti, i vetëm në veprat dhe cilësit e ti, i veprat, në emrat dhe cilësit e ti, i vetëm gjithashtu edhe në adhurimin e ti. Dëshmojmë se i dashuri ynë Muhamedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguari Allahu Xhella Xhelaluhu, e dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin. O Zot, dërgoi atij salavatet edhe selamet tona si më i miri profet dhe më i miri njeri, atij, familjes tij dhe shokëve tij dhe të gjithë besimtarët dhe besimtarët mëshiroi, o Zot, ata që mundohen të hecin rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Allahu Xhella Xhelaluhu na tregoi neve për njerëzit e devotshëm dhe të përzgjedhur, dhe shprehu qartë në librin e tij se ata i don vetë i madhi Zot Allahu Xhella Xhelaluhu dhe janë të afërmit dhe dashurit e tij. Dhe kur tregoi arsyen se pse i don ai shumë Allahu Xhella Xhelaluhu, e shprehu në Kur'anin famlar dhe tha: innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba. Me të vërtetë ata ishin të tillë që shpejtonin për vepra të mira dhe i luteshin Allahu Xhella Xhelaluhu me dashuri dhe me frikë prej Zotit tyre. Madje na u drejtua edhe ne i madhi Zot të gjithve dhe drejt për zdrejti na foli dhe na porositi festebi kul khajrat, që të ndjekim shembullin e tyre dhe të bëhemi edhe neve garues dhe shpejtues për në veprat mira. Pse duhet veprojmë në veprat mira dhe pse duhet jemi prej atyre cilët bëhen njerëz dobishëm dhe nuk janë të dëmshëm, nuk bëhen pjesët keqes të ultës dhe të mëkatit? Sepse Allahu Xhella Xhelaluhu thot: wa ma tef'alu min khairin ya'lamuhu Allah. E nëse juve thot jeni të tillë që bëni vepra të mira, cilën do të mirë sa do e vogël qoftë ajo apo e madhe, atë e din vetë i madhi Allahu Xhella Xhelaluhu. E bën të mirën vepër të mirë qoftë në raport me Allahun, qoftë në raport me njerëzit edhe me krijesat. Dije se nëse nuk ta din njerëzit, nëse nuk ta din krijesat, e din ai që është më i rëndësishmi, Allahu Xhella Xhelaluhu, ai nuk harron gjë. Fa men ya'mal mithqala dharratin khayran yara. Ai i cili
punon qoftë edhe grimcën më të vogël prej veprave të mira, do ta gjejat edhe do ta shohë ditën që do dali përpara Zotit Xhelleshanuhu. Në raportet tona përpara si të ndërtojmë me njerëzit, i ndërtojmë me Allahun Xhelleshanuhu. Kur e bën një vepër, e bën vetëm për hatër të Allahut Xhelleshanuhu dhe e bën që ta di Allahu i lartësuari. Kur falesh, kur agjeron, kur ndihmon dikë ose kur ruhesh nga mëkatet edhe nga e keqja, ti e bën sepse ke raportin tënd me Allahun Xhelleshanuhu. Ti je një krijesë që je i varur nga i madhi Zot, ka krijuar, ka sjellë në ekzistent, ka fal gjithçka. Dhe si për te e ke atë i cili në çdo moment të shikon, në çdo moment ty është duke të vrojtu, në çdo moment për kujdeset për ty, në çdo moment je nën vështrimin dhe nën mbikëqyrjen e ti. Nëse njeriu e ka këndjenjë zemrën e ti, atëherë ky është besimtari i mirë dhe ky është ai i cili e beson Allahun Xhelleshanuhu ashtu siç duhet. Po e pat raportin me Allahun Xhelleshanuhu të tillë, atëherë neve kemi fituar, ndërsa duhet me urujt nga dënimi i Allahut Xhelleshanuhu në rastin kur neve përpara njerëzve hiqemi ndryshe, hiqemi si devoçëm, hiqemi sikur jemi mashallah, hiqemi sikur jemi shumë që i friksohemi Allahut Xhelleshanuhu, e ndërsa ndihen e Allahut Xhelleshanuhu ka diçka tjetër për ne. Ky është dënim prej Zotit dhe mirë për ata cilët hiqen tek njerëzit si devoçëm, ndërsa tek Allahu Xhelleshanuhu ato e din shumë mirë se si e kanë punën dhe se si e kanë gjendjen e tyre. Allahu Xhelle Xhelaluhu i shpalli një profeti dhe i tha: "Thuaj, o i dërguar i Zotit popullit tënd, se i madhi Zot është i zemruar me mëkatet që ato bëjnë. Përse vallë ka i shumë zhyten edhe ka i shumë drejtohen në mëkate? Se njerëzit mendojnë se mëkati është i vogël, se njerëzit mendojnë se hëse s'ka probleme dhe kjo, s'ka probleme dhe ajo. Përse vallë i bëjnë mëkatet? Përse e mërzisin Allahun Xhelleshanuhu? Thuaj popullit tënd, nëse mendojnë se Allahu Xhelleshanuhu nuk i shef kur ato bëjnë mëkate, atëherë ato janë mushrik, janë idhujtar, se besojnë një Zot që as nuk shef, as nuk ndjen dhe as nuk din gjithçka. Nëse ato besojnë se i madhi Zot i shef ato, atëherë si nuk ju vjen turp që shikimin e Allahu Xhelleshanu e bën shikimin më të pavlerë dhe më të parëndësishëm? A janë besimtar, a besojnë Allahun Xhelleshanu, a ja atribojnë çdo të mirë të madhit Zot, apo janë thjesht, vetëm thjesht sy e faqe dhe hiqen edhe duken, e ndërsa nga ana tjetër besimi edhe raporti i tyre me Allahun Xhelleshanu është cop-cop dhe është shumë i dobët si fia e mirimangës. Ne për tek Allahu Xhelle Xhelaluhu udhtojmë dhe për në takimin e ti që dëgjithë neve në këtë jetë po shkojmë, dhe s'ka dyshim se në ditën e tubimit, në ditën e kiametit, neve që dëgjithë gjithë se cili prej nesh për para ti do të qëndrojmë. Wa qifuhum innahum mes'ulun, Allahu Xhelleshanu thot në surën Safat, dhe ndalini ato, mbajni aty, nuk do të lëvizin sepse do të pyten për gjithë shka që kanë veprun këtë jetë. E në ditë, në këtë ditë, pra në këtë moment, do të zbulohen të fshehtat e gjithë se cilit, qëfar fshen zemrën edhe në shpirtin e ti. Si që thot i madhi Zot, jehu me tu biles sera ir. E kjo fjalë është ajo i cila i rëndoj shumë zemrat edhe shpirtat e njerëzve të devoqëm, ditën që do dalin pa të fshehtat. Kanë pa njerëzit prej teje si kur je i devoqëm, ndërkoj që kur dalësh para Allahu Xhelleshanuhu, do të shovin diçka tjetër prej teje, do të shovin që ti ke qeni marum dhe i falimentum. Kanë pa njerëzit edhe ti e mundu me rujt jashmen tënde dhe dukshmen, e nuk e punu as i qik për të pa dukshmen tate për zemrën dhe shpirtin me e pastru edhe me e regullu, por se je justifiku duke u mor me tjerët ke haru vetën tate. E në ditë madhe, në ditë madhe kur dëshprimi do t'jetë te i madhe dhe do t'jetë pa limite dhe pa kufi, në ditë thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar, do të thot njeriu në ditë ku do të shkojmë, ku do të mbytemi, ku do të shpëtojmë neve prej dënimit Allahu Xhelle Xhelaluhu. Sa aty nuk ka më shpëtim, aty nuk ka më rrugdalje, aty nuk është se është duke të pa Bilali apo është duke të pa tjetri, aty nuk po të shef shoku ose baba jot ose fëmia jot, e ti më shef diçka në zemër dhe shfaq diçka tjetër. Aty je për para Allahu Xhelleshanu, i cili e di më mirë se sa kush do tjetër dhe se sa ti vetë, se qa ke në zemre, që ka në shpirët, e qëfar ke shfaq gjithë jetën tate.
Thot profeti alayhi salatu wassalam në hadith vërtet, ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjuman. Gjithse cili prej jush nuk ka për të shpëtu, vetëm se do të qëndroj për para Allahu Gjelleshanuhu, e do t'i flasi i lartë madhërishmi, i plot fuqishmi Allahu Gjelleshanuhu, drejt për zdrejti, nuk do t'ketë ndërmjetës, edhe nuk do t'ketë për këthyës midis tyre. Po vla ime dhe motra ime do t'i flasi Allahu Gjelleshanuhu, madje dhe do t'kërkoj logari, madje dhe do t'i bëj hesap. E lusim Allahun Gjeleshanuhu që neve mos t'jemi prej atyre që Zotin na trajton me drejtsin e ti, po t'na fali dhe t'na trajtoj me mshiren e ti. Sa te që e trajton Zotin me drejtsin e ti, ka humbe dhe ka maru. O, Zotin ju në ty të lutemi na fal. E thot profeti alej salatu selam, do të shikoj robin këtë moment vështirë. Imaginoj e veten për para Allahu Gjeleshanuhu. A e ke përfytyru në ajer? A e ke menu në ajer që do qëndrosh për para Allahu Gjeleshanu, do shofësh majtas, ke vetëm veprat e tuja cilat janë beter. E do shofësh djathas, e do të shofësh vetëm veprat e tuja cilat nuk ta mushin menjen, edhe nuk t'japin as i fije shprejes. Ty që me shpëtu për para Allahu Gjeleshanu, se e keqa e ka mund të mirën, edhe zeza e ka mund të bardhën, edhe e shëmtuara e ka mund të bukurën, ajo e pahishme e ka mund të hishmen, e qa do bështi kur dalësh para Allahu Gjeleshanu, Zotin arrujt. Atëherë thot profeti alayhi salatu e selam, thot, fette kullahe wa lau bishik i temre, mos e neglizhoni veprën e mirë, qoftë edhe e vogël, qoftë edhe i gjysmë hurë me arabie, me bë sadaka, me e dhonë për hatër të Allahu Gjeleshanu, edhe kjo do t'ju duhet në ditën e gjykimit. A e ke menu në herë që do qëndrosh para Allahu Gjeleshanu, apo se ke menu? A e menon në herë që do rish para Zotit tatë, para ati që na shef edhe na një gjoneve edhe në këtë moment, se vallaj po ta menoshim edhe po ta përfytyroshim shpesh herë edhe po ta imaginoshim, nuk do ishte namazi jon ky që është, nuk do kishim probleme me faljen, as me agjërimin, nuk do kishim probleme me prindin, nuk do kishim probleme me njerëzit, edhe hakun e njerëzit do ta kishim shumë të shenjtë, edhe shumë të madh do e kishim kollaj, nuk do e kishim kaq kollaj që me e prek qoftë pasurinë, qoftë nderin, apo qoftë gjithçka tjetër gjakun e muslimanit të tjerë me radhë. A dit nuk do t'japi dorë as baba, as nona, as vllai, as miku ngusht. Edhe atë dit shkatësia dhe pasuria nuk kanë as i farë dobi edhe as i farë vlere. Profeti i Zotit paqja e Zotit qofë me te në hadith vërtet thot, duke na orientu neve që të përgatitemi për ditën e madhe, për ditën e gjykimit, thot ai i cili ka mundësi për jush që të lejë në llogarinë e ti vepër të mirë për ditën që do të dali për para Allahu Gjeleshanu, vepër të mirë, të fshet, mos ta din njerëzit, nuk ka problem, sa më të sinqert, sa më të bukur, sa më të rujtme, boje diçka për Allahu Gjeleshanu. A ke pa kur të ecin punët mirë në dynjo, e ke, nuk e ke problem ushqimin, për shembull ta ka plëcu Allahu Gjeleshanu gjendjen ekonomike. Atëherë fillot menosh që të lejë një llogari për i rast të emergjence, për i rast të vështirë. E ditën që do dalësh për Allahu Gjeleshanu, a ke lënë një llogari të mirë? A ke lona i vepër të bukur, a ke lona i vepër të madhe, qa jemi duke bën eve për Allahun Gjeleshanuhu, qa jemi duke bën eve për fen ton, qa jemi duke bën eve për islamin ton, qa jemi duke bën eve pra për ditën që do dalin para Zotit Gjeleshanuhu. A je duke bo apo thjesht po kalot ditët si që kalojnë gjithë njerëzit ato që zbesojnë Zotin? A ke bo në i vepër dobishme, mundësisht ta dish vetëm ti dhe ta di vetëm Allahu Gjeleshanu, tek e cila ti të kesh i farë shprese që kur ta kthesh kokën djathas ose majtas në momentin që do rish para Zotit Gjeleshanu, të paktën të kënaqesh i qik ditën që do dalësh para Allahu Gjeleshanu. Puna e sinqert, vepra që bëhet vetëm për Allahu Gjeleshanu, vepra e cila ngjitet e pastër tek i madhi Zot, me shpirt edhe me zemër e punove, me shpirt edhe me zemër e punove, për Allahun Gjeleshanuhu, e përsose edhe e përfundove, nga sye fajsia edhe nga hipokrizia, ti u mundove që ta pastroje dhe e rujte, dhe gjithashtu nga vetë pëlqimi, edhe nga përmendja ti e sigurove që mos ndodhte kjo punë, sepse ajo e shkatro veprën, e shkatro veprën edhe e asgjëson atë e bën pluhur ditën që do dalësh për para Allahu Gjeleshanu. Vllai im edhe motra ime, çfarë po bëjmë neve për Allahun Gjeleshanu?
Mendoje vetën, a ke bërë diçka pra që ty të të bëjë dobi, edhe të jetë kredia jote dhe llogaria jote, e cila do të jetë pra mbështetje për ty ditën që do dalësh për para Allahu Xheleshanuhu. Namazin edhe lutjen në orët e vona dhe në errësirën e natës. Ku jemi ne me sadekan e fshet, sadekaja që jepet në fshetësi, e cila fik zemrimin Allahu Xheleshanuhu. Ku jemi ne me librin e Allahu Xheleshanuhu, sa po lexojmë dhe sa po përkushtohemi. Ku jemi ne të ndihmesa ndaj atij që është në nevojë. Ku jemi ne tek mbështetja ndaj atij që është i dobët. Ku jemi ne me rregullimin, me pajtimin e vëllezërve dhe të motrave, apo jemi tek e kundërta që po fusim për çarje dhe po ndajmë njerëzit, edhe tërheqim me vete mërzinë dhe idhrimin e Allahu Xheleshanuhu. Ku e ke agjërimin që nuk ta din askush, vetëm Allahu Xheleshanuhu, e njerëzit nuk e din që e agjërushëm, me këtë vepër që të dalësh edhe të të vezulloj fytyra dhe të të shndrisi ditën që të dalësh para Zotit. Ku janë duat e fortat një pas njëshme në momentet e vetmis me Zotin tatë që ngjiten tek i madhi Zot? Ku janë tobet edhe pendimet? Ku janë dhikri edhe përmendja Allahu Xheleshanuhu gjatë ditës edhe gjatë natës? A ke vepru diçka të cilën kur dalësh para Allahu Xheleshanuhu e ke si shpresë? I madhi Zot thot në Kur'anin famlar të surës Duhan: "Fama baket alayhimus samaa'u wal ardu wama kanu mundharin." Thot për faraonin edhe për familjen e faraonit, të cilët ishin mosbesimtar, të cilët nuk lan as i vepër të mirë, të cilët nuk bani gjotë hajrit në këtë jetë, vetëm thjesht shkelën drejtën e tjerëve, prishën raportin me Allahun edhe raportin me krijesat, edhe ju dukte vetja me ndjemdhenjë të mdhej, edhe ju dukte vetja si të pathyshëm, edhe sikur nuk do hikin edhe nuk do largohen nga kjo botë, edhe sikur nuk do dalin para Allahu Xheleshanu. Thot momentin që vdiqen, nuk qau as qielli edhe as toka për ta. As qielli edhe as toka nuk qau për ta. Si shton dietarët e shpjegimit Kuranit, për çdo njeri ka një derë në qiell, nga e cila ngrihet vepra e tij e mirë për tek Allahu Xheleshanuhu. Në momentin që vdes njeriu, qan qielli se do mbyllet kjo derë nga e cila ngjitet vepra e bukur për tek Allahu Xheleshanuhu. Një derë më pak, një derë më pak nga e cila ngjitet e mira dhe vepra e përsosur tek Allahu Xheleshanuhu. E nuk kishin bënë ajer sesh dhe në tokë, nuk kishin lënë njëherë shembull të mirë në tokë, që toka dëshmoj se toka është dëshmitar për gjithë se cilin prej nesh. Vla im, a do qëndrosh para Allahu Xheleshanuhu? Po mirë vla im, me qa kombe do qëndrosh ti për para Zotit Xheleshanuhu? Kush kombe do të majë ty para Allahu Xheleshanuhu? Ajo kombe që e ka gjëmu gjinofin, ajo kombe që e ka gjëmu haramin, me qa syni do të shofësh Allahu Xheleshanuhu ti? Me atë sy që e ke ngopë dhe e ke mush në haram, me qa gjuhe do flasësh për para Allahu Xhelle Xhelaluhu? Këtë duhet amenoj çdo besimtar, me atë gjuhe cila shumë pak edhe fjalën e bukur edhe të mirë, me atë gjuhe që vetëm thyu zemra, me atë gjuhe cila vetëm shpifi, vetëm përgojoj, me atë gjuhe që vetëm fjalë pista edhe fjalë të ndyta dite me thonë. Si mund të ta nxehë ti gjuha dhe të flasësh para Allahu Xheleshanu? Qa do justifikosh edhe qa do thush për para të madhit Zot në ditën që do dalësh për para ti? Këtë gjë sahabët edhe shok të profetit alejhi salatu selam e kuptun shumë mirë. Pra ndaj si shtë regohet në ditë vërtet, Umeri, Zoti qoft i knaqur me të, e shikon të Ebu Bekrin që çdo ditë në bas namazit sabahu dilte nga xhamia dhe shkon të diku gjetiu. Dhe i sa bëhet kurios dhe thot, do t'a shof, thot se ku shkon prisi i besimtarve Ebu Bekri, se ishte në bas kohës vdekjes profetit alejhi salatu e selam. Mbas i kishtë ndru jetë profetit alejhi salatu e selam. E deri sa e ndjek edhe e shef Ebu Bekri që dikun rrethinat e Medinës syte me i kasole. Mbas i mbaron punë, Ebu Bekri largohet që me vazhdu punë të veta, i ishte prisi i shtetit, i ishte i pari i shtetit, ishte ai udhëheqësi i madh i të gjithë shtetit të muslimanëve. Atëherë shkon Omeri edhe kur shef brenda në çadër aty pranë kasolle, gjen se ishte një grua e vjetër e verbuar dhe kishte fëmijë të vegjël. E i thot: "O nën," thot, "çfarë historie ke ti? Kush është puna jote ose kush është ngjarja jote?" I thot: "Vallahi," thot, "na ka vdek," thot, "baba i fëmijëve, pra burri i shtëpisë."
e unë thot jam e verbër si që e shef edhe kam vetëm këto fmi cilët janë dvegjën, e nuk e di thot se kush është një person Zoti e mshiroft edhe Zoti e begatoft, që na vjen neve mbas në çdo namazit sabaut, na lanë edhe na pastronë edhe na fshinë shpinë, gjithashtu neve na e mjelat e kafshën pra qumsh dhe na bëhe edhe me hongër mjesin, pas ta i largohet Zoti e shpërbleft. Qau Omeri radiallahu anhu dhe tha, et abdel khulefa e min badike ja e Babekër, i lodhet gjithë prisit edhe gjithë udhëheqësit për para tejo, pra pas tejo e Bubekër, i lodhet dhe gjithë me këto vepra. Gjithë se cili prej tyre e kishe kuptu që duhet personi me bo diçka, me boj diçka pra ta ketë të pastër edhe të qartë vetëm për Allahun Xhelle Xhelalu, përveç atyre që bëjnë njerëzit dhe gjithë ditën pra edhe dhe gjithë natën e tyre. Duhet me bëhë diçka e cila të jetë prej atyre gjonave që ta zbardhin fytyrën ditë në gjukimin. Si i thot profeti Alehi Salatu Selam Bilalit, o Bilal thot, qëfar jetë duke vepru, ma ërgjë amelin amil të u fil Islam, kush është vepra më bukur edhe më mirë, ose vepra e veçantë që ti shpreson që e ke bën Islam pra. Sepse unë thot kam dëgju zhurmën ose trokitjet e shapkave tuja në xhenet, o Bilal. Kam dëgju zhurmën e këmbëve tuja në xhenet. E ti çaje duke bën ai diçka, ndërsa Bilali i cili kënaqet shumë thot, ja Resul Allahu i dërguar i Allahut, nuk ka orë të ditës ose të natës që unë të marra vdes, vetëm se mas i marra vdes unë fal dy rekat namaz. Këtë nuk e ditë njëri, ishte diçka pra që ishte midis ti dhe midis Allahu Xhelleshanuhu. Këto janë veprat e bukra dhe veprat e sinqerta që ne duhet i nxisim shumë. Ne duhet jemi tillë pra që të jemi dobishëm për veten tonë, për familjen tonë dhe për komunitetin, për gjithë besimtarët. Siç thuhet në hadith vërtet, profeti Alayhi Salatu Selam tek Imam Muslimi thot kam pa thot dikë një njeri thot një burri i cili thot dilte dhe domethën lëviste thot edhe qarkullote nëpër xhenetet e Allahut Xhelleshanuhu. E Allahu thot e shpërbleu thot vetëm për shkak të një dege peme e cila kishte rënë në rrugë dhe ai e pastroi thot dhe tha, unë do t'a heq këtë që mos mundoj muslimanët. Ndërsa në transmitim tjetër thot profeti Alayhi Salatu Wassalam, një burr thot kaloi në rrugë dhe gjeti një deg peme e cila kishte zënë rrugën dhe tha, wallahi pashallahun, ose do t'a largoj unë këtë nga rruga derisa mos mundohet asnjë prej muslimanëve. E Allahu Xhelle Xhelalu e fali atë dhe e futi në xhenet. Hadithi sakt transmetoi Imam Muslimi. Imagjinoni çfarë vepre duket e vogël. Ajo shërbim për komunitetin, ai ishte vetëm rrugë. Nuk po shifte dikush që ti thotë bravo, Allah ta bëv Zoti se e hoqe këtë pisliku nga rruga. Je i far burr, je i far besimtari. Po e kishe midis ti dhe midis Allahut. E këto janë veprat tek cilat neve pra duhet që më shumë t'i shtojmë edhe të shpresojmë për ditën që do dalim për para Zotit Xhelleshanuhu. Vlezër të nderuar, duhet me pas kujdes. Siç mëkati i cili kryhet në fshetësi, thon dietarët e islamit, shkatron. Mëkati që kryhet në fshetësi të shkatron, po ashtu edhe vepra e mirë e cila kryhet në fshetësi është ajo e cila të shpëton pra ditën që do dalësh para Allahut Xhelleshanu. E lutë Zotin të na falë, të na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Shpejtuan sinqertit edhe fitun të ka Allahu Xhelleshanuhu. Fitun ata cilët u mundun që me regullu veprat e tyre dhe me përmisu të fshetën e tyre atë që ja shef vetëm Allahu Xhelleshanuhu. Fitun ata me lumturinë dhe me bukurinë dhe me knajsinë e kësa jetë dhe të jetës tjetër. Si që tregohet në hadith vërtet, profeti Alayhi Salatu Selam tregon për kohët e më pashme për tre persona cilët u sprovuan dhe i zuri guri në një shpellë dhe nuk kishte më shpresë për ta. Ata ishin të mbytur, ishin të vdek, ishin të marum, derisa e shohin që nuk ka rrugë dalje. Dhe ato, siç dihet hadithi, pra thonë që neve nuk na ngelet vetëm se ti drejtohemi Allahu Xhelleshanu me veprat tona. Atëherë shifni thot gjithë secili prej tyre dhe shifni pra dhe kontrolloni se mos gjeni ndonjë vepër juve
mos jeni tek jeta ju i veprat që keni bërë për Allah, se me veprat që bëhen për Allah fitohet pra edhe kalohen vështirësitë e kësaj jete dhe të jetës tjetër. I pari ndërmjetsoj tek Allahu Xheleshanu me respektin ndaj prindit, e Zoti ja pranoi se kishte bërë pastër për Allahu Xheleshanu. I dyti ndërmjetsoj tek Allahu Xheleshanu me nderin edhe rujtjen nga imoraliteti, e Zoti ja pranoi edhe i ndihmoi. Dhe i treti ndërmjetsoj tek Allahu Xheleshanu me emanetin, me korrektësinë që kishte me atë vllajin e tij, pra me pronarin e tij, e Allahu Xheleshanu ja pranoi se kishte qenë me të vërtetë vepër e pastër edhe e bukur. E me të vërtetë trishtimi i madh, edhe fatkeqësia e madhe është që njeriu dëgjendet në një moment vështirësie, moment që ke nevojë për Allahun Xheleshanu që ti lutesh drejt për drejti, edhe kontrollot e veprat e tuja nuk gjese me çamë ndërmjetësuar tek Zoti i Madh, sepse ty këto vite të gjitha nuk të kanë mjaftuar dhe nuk je bëu aq i mençur sa që ti bësh sa vepra për Allahun Xheleshanu, e ti kesh për këtë jetë edhe për jetën tjetër. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Vëllezër të nderuar, kur vepra e mirë që bëhet e pastër për Allah të ndihmon këtë jetë, dijeni se ajo të ndihmon edhe në jetën tjetër. Ndërsa Ebu Hazim thot, me të vërtet, thot ai i cili mundohet që të regulloj raportet me Allahun Xheleshanu, Zoti i merë përsi për që t'i regulloj edhe raportet që ka i me njerëzit. Në qovë se njeri ju i prishë raportet me Allahun Xheleshanu, atëhere kur nuk do t'i regulloj edhe raportet me njerëzit. Prandaj thot, sa çudi me njerëzit, se është shumë më lehtë që ti përkushtohesh një fytyre, fytyrës të të madhit Zot Allahu Xheleshanu, se sa të rish duke ju përkushtu mira e qindra njerëzve me rallë. Rregullohu me Allahun Xheleshanu, e pa tjetër që Allahu Xheleshanu të regulon edhe raportet me njerëzit. E lusë të madhin Zot në faljet në mshiroj. O Zot i unë ty të lutemi, na jep mirësit e kësa jetë dhe tjetës tjetër. O Zot i unë ty të lutemi na falë në, fali prindit tanë, fali dhe gjithë besimtarët edhe besimtarët. O Zot i unë ty të lutemi që neve mos dalim prej kësaj xhamie, vetëm se me mëkatet falura, me hallë dhe me problemet zgjidhura tia i cili përgjigjesh lutjeve tona dhe lutjeve të besimtarve. Amin. Inna Allahe je muru bil adli wal ihsani wa itai dhil kurba wa jenhani il fahshai wal munkeri wal bagh ja idhu kum la allekum të dhekkerun wa akimi salah. Zot i ush problem. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.